bravo, bravo. Se hyva shumë brullë, ma? Ku je, po lexoj historire të rire. Si jeni po njerëz? Hame, gati për stop. Ja, se hyra kështu. Jeni gati për stop. Hame, mirë, o gocë hajde një pak, hajde. Afro. Jo me jume, jo. Afro, vazhdo. Pa jo me jume, ka me gotat që shikojnë. Glimi zonë. Qake dasma. Ti që vure këtë këngën. I qake dasma të desa. Ti që vure këtë këngën. E po me, shiko. Se janë. E po kastile, qafë të stale. E vetë me gjoj që kanë defekt vajzat është qafa, ti pikrishat të kongëve. Pa manër jau. Kam përshqyte që desi dasmat i qaka. E ka pa që e keni defekt pjesë në qafës, pra që s'keni... Kur s'ka qaf? Jo qafë, jo, nuk keni... Deso, tregoja qafën. Erdi e t'liri, se këte kongën e vetë t'liri. A tjero, erde, foni që ke mikrofone. Des, tregoja qafën. Erde, ata ardë prapë ka pinë të erde. Sa erdi puni kongën e ve, dhe erdi e kise do të e kumuri e da... Deso, qafën. Që me qafën ka, një lekmer. Qafanën me po të dhe mjë qafën. Që ka? Qafanën, tregoja. Qafanën më i deso. Qafanën më i deso, qafë më rizin. Ti të regojë qik, po ti cike flokët që minosë, u kërë me bicikletë në plan. Që këtë kapi era, vjerë me monopatin. Me monopatin. Vjerë me monopatin. Po jo nga to me bateri, nga to është me kom. Sa të mira jeni. Nga to të voglat, me rotat me drita. Jo, janë 2 rrota para një mrava, se s'ma e ku liber. A zë s'ka... Nga to t'ka larmojve. Larg budalejve. A, mone, hoqë se na mytër. E di bicikletën ti? E di bicikletën? Gënjeshtare është. Qa kongë e vuni. E di apo se di bicikletën? Nuk e di. Ka të rrota. Stop. Po foqim në për bicikletën e vuni kongë. Tring, zilja, tring. Jo, kujtoj se është për bicikletën, është për shkollën. Nuk kongë për... E diro, sa he që ti vje me vonesë, vë shumë këngë. Afroni tu se më qmenët. Ja do e bëjmë të vend një aska. Ate, hajtë do e thonë ju, po fort. E dakord? Se po shkoj. Hajtë ma po shkoj. Hajtë ma varja. Oke, adere. Varja ma hajtë po shkoj. Hajtë ma varja. Apo në madhe, se më qatë drudo qajmë. Në këtë muaj protesta është të dashur miq. Po që ka, protesta? Që kemi protesta nga të gjitha anët. Bravo. Po protesta, jo si ato në Francë ju ka... Leva të që tregotin e. Asjerë bot. Tregoka kjo Francën e Greqinë. Ato protesta... E Bulgarinë e Rumaninë. Dhe në Francë i kanë la fasadat e ministrive me... Me nërteje. Me nërteje, jo. Në Grekë për kjo shumë. Ki rafën policat dhe i thënë, hajde figu me vile. I futën furgon. I këtë të që më snaqani. Atë që blokun rrugët, peshkatar blokun dhe portet. Evkaristopoli. Paragalot, doktoro. Jatro, i thënë doktorit. E bën Greqin... Pa dhe ne, po të duam ne? Ne, po të traktorat ne? Ne s'kemi traktora, mas po të kemi. Të shkretët fermer halët që kanë ato, mos i pas njëri. Pas subvencionime nafte... Të kishin fermerët grek, halët që kanë fermerët tanë, do i filloni protestat në shekullin e 2 para Ericson, dhe do i vazhdoni të Ericson. Zoku të kishe fillu. Nese, vetëm e lafe merde. Aj, lumë si ne. Ka këto gërat e këshia. Lumë si ne. Të them gjërë më të rëndësishme që kisha përthonë sonte. Thuaja. Mi mbrëma dhe përshëndetje, mi se vini sonte në sonte në Vlan. Mi mbrëma shqiptar jurit zoti gjithë. Vajza ju jeni të reja në politik, se tashmë jeni bërë pjesë politikës dhe ju. Ju e dini për shumë kushtet Shtali Berisha. Edi Rama. Bamir Topi. Bamir Topi. Lul Basha. Ilir Meta. Lul Basha, dini që ka qenë Lul Basha? Pusho. Ish kryetar, ish qup... Ky ka qenë ish në shumë gjëra, po... I kujt? Ama letë është më se nga trogotën, lene më s'kara burë. Që kje? Ma thua ish kryetar i? Ish kryetar i ish Partisë Demokratike. është prap akoma. është akoma, moj. është ish kryetar i ish Partisë Demokratike. Në faktë... Vajza, po thoja, të reja në politikë dhe ju nuk e mbani më në 2017, në atë kohë, putheni pak. Po me dashurit madhe, putheni fort. Ashtu. Kryeministri aktual Edi Rama doli e tha, për mediat, për gjithë gazetarë që në faktë e ndjenë një problem, një shqetësim, Kazani. Media e Kazanit. Gazetarët e Kazanit, media e Kazanit, u përfol dhe një pjesë syresh,
që e votojnë, thënë, me ju Kazanit, që zihet rakia, me këte e ka pas. Kazan. Dhe në një forum atje të kishim ledh intelektuale. Bultu, brula, vullo, zjeu Kazan. A i artikullë për sëri, pse na pas kështën. Sot na e tha, a? Pse, e kuptoti. Regjia, më ndihmo pak të lutem, më ndihmo pak. Hajde. Kazani është një term i vitit 2017. Larg. Pa. Mirë po nga që ka qenë termi i duhur, ju ka mbetur në mendje. I duhur, ka qenë qëllimi. Që t'ju mbetet në mendje dhe mos kemi nevojë t'ja u përmendim më, e kupton? Mos se kam përmend më. Jo, ka mbetur në mendje. Dhe po të pyesësh popullin shqiptar. Popullin shqiptar e konfirmon dhe sot. Patjetër. Natyrisht që nuk është e gjitha Kazan. Nuk është e gjitha. Je ke hedhë në popull dhe populli e ka mbajtur. Patjetër. Pra, e përdori këtë thjesht që ta mbajmë mend. Ta mbani mend ju moj. Të nesër pastaj do thoni ku keni punu? Në media, në Kazan kemi punuar. Fjalë të urta në popull dhe populli. Ju jeni të vogla se mani men atë Borizani Qetës. Kjo kusia është kusia. Kjo kusia ti, ja kam pa, edhe me në shaqe se ja kam pa kusia. E kjo njoni që njiste të trakte. Qa hithë i populli merte dhe i ruante i bande si këvajire. Pra, në këtë iden e të mbajturit mënd, odhi një fjallë, ne duhet ta mbajmë mënd gjithë në që jemi pjesë e medias, pjesë e Kazanit, do më thënë. Po kur të shikë të paralelizma, që ardi lartë i përno vlaj ke syri të vë. Me pëndon, gjithë kohës. Tha, ka thonë këtë, do thushe këtë tjetër, tha. Ose me mus flet. Qarë është kjo më rartë? Qash? Jepi pak, lutëm, jepi pak. Ju bëj thirrje. Kush ka vesh me një gjuhë, kush ka sy me shiku, Edi Rama është një hajdut, një kriminal, me shpejtësi duhet lërgu. E të lutëm të shirë. E të shirë. O të lutëm. Mjeni bo gjithë me pëdën këto. Mleni ra. Pa politik, pa parti. Pra. Sa shumë ka me pëdën, mërë buri dhe. Shne që si fito zjedhje dhe. Kuj ke shokët rame? Të shirë në lepë. Pra, du janë ca fjallë që thuen për të mbajtë mënd mi vajza. Kush ka sy me shiku, vesh me një gju, duhet largu. Kush përdorin tjetër? Po pëse për që e përdorin? Si e marrin këto për ta ka një. Orderoni. Solo! Ajde, moshe. Mos e merrni në konotacione negative. Jo drejt për drejt, jo kështu. Jo drejt për drejt. Pra, to janë alarme që je populli më. Hap një syt. Hap një syt, më thot populli. Hap një syt. Hap një syt. More vagabond. Nese, Alira. Se nuk e di ndoshe se ke marrë vesh se ke qenë mrejnë Alira, po... Dhe thënë, jo i myllë është i dënuar, se... Në shkollë, pëse kështu i thuni, në shkollë, Kjo breziri, me dhe kush bimë burg është në shkollë. është i të hequr për moment. Se ne kina pason është po universitetin. Ju i thoni shkollë të shi, në dhe karon universitetin. Teknologja! Ha, pra! Po u gjeto kënë t'janë shkaku pse partia demokratike është të farë dheregje që o sot. Po, ha, pra mërë burg. Qasht, kush e ka fajnë? Kush e ka? Kush e ka? Kush ta amejnë e të? Berisha ka fajnë. Jo, më shtadri, jo. Lull Basha më thot kjo më veshë. I ka Lull Basha. E gjetëm kush është fajtori. Aha, pra thuj ta regulojmë. Regjia në më pak. Jepi. I bëj thirrje pa mirë trapi. Pa mirë trapi. Të vrapë zoti. Edhe Lull Bravës e tjerë. Ma lega që ma ka herë, ma të shima. I se kam të kështu thakë. Pa mirë topi, Lull Brava dhe të tjerë. Isha dhe të tjerë. Ashtë i veç, ato të tjerë armisht të brëndshëm. I bëj thirrje pa mirë trapi. Pa mirë trapi. Të vrapë zoti. Edhe Lull Bravës e tjerë. Ata të tjerë. Stop, ma lega që të lutem. Ata të tjerë janë... Ata të tjerë dhe i krimi që kërre që. Se pa mirë e ka fajnë. Pa mirë, a i e prishi për dënë. Që atjerë? Pa. Pas a hejsh tullën e fundit. A i aty dhe mori të atë pjetë për dëja i ku pasaj. Edhe Luli pasaj. Unë erda, ju e dini vetë. Pas a hejsh tullën e fundit. Oke, po Luli pëse të Lull Brava e ka Lull Basha. Po se mori atë pra, mori për dënë, mori qelësat, mori mjulli dyër, troj Brava. Në i milion si e mori? Po, ja ma se kishtë të vedër, ishte në proces... Jo, të ishte kryetare. Ishte proces gjysor për mbi vendosje, pro. A ishte puna... Ishte që nuk abim katastër. Ma me që ka të kutina tje, artistike. Se ju se mani me valza, keni qenë vogla. Ju se mani me që e ka pas për të provësia. Hape shvet, hape. Lufta u bë për... Gjithë lufta u bë për këte, qa është kjo? Vula, pra vula.
Ke gjumë i thonë tup të vula ty. Vajza, ju se kuptoni sa rëndësishme është. Të Ato humbasi zjeshin vula. ato zjeshin atëherë ndërkohë që vulen e kishim na. Jebi kapi plan këtu të lutëm. Jeku e ke. Vazhejnë ato, lartë e poshtë. Vula o këtu erdha. Ska. E myllë me këj muhabet. Ishte periudha ku kishte problem pronësie PD-ja. Kadastra, i kishe po mi vendose, i kishe thonë, edhe Lulit dhe Berishën njëtën pronë. Shkryl njoni të rish tjetëri, shkryl njoni... E mori Berisha në fund fare, se sigurisht. Po se s'pranoja i për ta dhënë për pallatat. Lulit do të të bëte pallat, Berisha thoshe jo, ta kena 300.000, jo po thoshe Lulit bëjmë i 20 kaç këtu, se njoft ta njerë që e bëjmë. E bëjnë e rëzio, jo thoshe Berisha. Ma betet e Tiranës, ma betet e Tiranës. Da, që, jo po një 2 Tiranëca, jo po Caraci. Jo më shafruin ndërtus, jo po ta japim, jo se jap thoshte ky, jo po se jo është imja, është jotja. Plas. Erën të shi, as kulla si gjosu, as që në tregtare. Ka të majnë aty 2 kaçe. Kthehemi pas pak. 067 220 88 88. Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, Goca, bravo, bravo. Se të morën qikmen të fund fare, së të majtën takat e ishe këshu. Dhe pas, kam thonë, mos ha rush, se të fermentohet bot alkohol, e të morë të keqe. Edhe desh. Atere, një nga probleme duke filluar personalisht Lumiku, provova tjeja për një ambjent me qera. Shtëpi banimi. O ne. Se edhe. O po që Jo të bësh fishme pëse edhe. Të bësh fishme pëse e ke blerë. Ishti të arrëduar interesant, kenqëm. Me në riush ma në shpin pagalu 3 muaj. E bon mos si ku kishin jetu terrat mrena. Nuk ja tregove. Me gjithë se ishin s'ja tregove ku ishte banjo? dhe 2 vajza që jetonin. Po jo, nuk ja tregove që ishte banjo, është një derë e barë që hapet banjo? Jo, i tregova dhe pjanurën ku mund gatushe, jo, kishin gatu në parket, makaronat me salcë. Bërja. Në fakt, në këtë vënd ka probleme të mdhaja, përsa i përkjetë regullave që duhet të ndiqen, kur dikush jep një ambjent me qera. Nishtas. Garancia për dëme që të shkaktoj brënda shtëpis. Për sa kohë që ndronë, qofse ka një periudhë 10 vjeçare, gjithë vlerën e qerasit të paguajë do të blokojnë bankë, zotëri. Pa tjetër blokojnë, qofse do pagush 500 euro në muj, apo 500.000 lekë muj, do blokosh 5 milion lekë, ose 5.000 euro në bankë, për dëme që të mund të shkaktosh në Ka agjenci serios që majnë një sasi lekë shpeng, pra majet e blokuar në rast dëmtimi. Edhe shblokon nëse s'ka dëmë. Mujnë e parë dhe të fundit. Po ikim pa pagu drita, po pa pagu uj, e po këtë se qëfar tjetër, sepse agjensit e Lumiku këtu janë, pa duhet 10% ose mujnë e parë që rasa e punë dhe kaqë, jo pra jo, përsa ko t'i gjede personin, që të më garantosh, që të më mbaj shpinë, të paguaj qeran, të paguaj dhe ujnë, dhe dritën, që fëse është pjesë e kontratë të tjith, që duhet të ndjekë kështë punë, që i ka agjensia është njën i kërkush t'i Historia në fakt është historia e një shtëpije të një zonjë që e ka bërë me punë, me djerës, një shpitur arrëduar mirë, me sa kishte mundësi. Mjaftuan vetëm 2 muaj. Mjaftuan vetëm 2 vajza brënda. 2 muaj, po janë 60 ditë. Sa bërë për 60 ditë? 2 muaj mjaftuan me 2 vajza brënda që të lebetitën gjithë palatin nga thirrjet e klithpat si film erotik në palat, sa që administratorit telefonizojnë, në mëndë që në ke fut mrejnë, Trojka Channel X-in ozojnë, trojka analizë. Që që thasë jo më farë dhe e kam do me qera. Po kush është agjensia Future Home, ose Future Home? Future Home. Future Home. Shtëpia se ardhmes. Bravo, pra, shumë shpet, me gjithë edhe në të tashme, mjatë shpinë për Tiranë, mere me qera, do shta me djenin, apo jo të agjensive imobiliare, fusin këto vajzët që bëjnë të profesionin më të vjetër sa jeta vetë, kupton? Ore, le të bëjnë është punë e tyne, ka në sapet me Zotin. Po pse një mi ju 2 gocat e kësaj shpije? Po pse mi keni fikë cigaret në për parket? Keni shpije bukur. Po ku ta fikim cigaren, mo? Po pse keni fikë cigaret në tavolin minon? Po i që tavolin në tavull, keni shkry bravat e dyrve? Po pse minoni keni hongër me dhëmë dyrët? Ashit me dhëmë mollën? Ose mandarinën? Po e keni bën shpine e vodhët të sakatun ka të gjithë copat. Ju pas nevoj për shpimi, vajza, ju pas nevoj për një stallë. Po. Ju një stallë, dhe. Tjetër. Po me lujtë menç. Shkem të agjensia që e sugjeroj zonjës. Pa u vetëm i ti dhashme, thot njona që...
Mori flaka, ja vashmi të morë shatë keqe. Shiko, majtë cigare sa kishin pi ato dhe kishin... O zoj, shiqy që s'tash djek shpia i herë, se s'kishe morë vesh, se sa cigare ishte fik në parket, e në tavolin, materiali mirë pas ka qenë fireproof. Nuk kanë qenë vetëm 2 vajzat. Edhe quna. Edhe 3 quna. Pra ka jenë 5 vete që kanë pi cigare. Tavolina si tavull. Ka tjetër. Se po tavolina si tavull. U ashusheshin. Pra agjensia, si kjo në këtë rast dhe tjerat, personin që merë për sipër, do t'i marrë një garanci, kartë identiteti, ore, po hynin në shpinë e dikuj që ka hedhë 10 lekë të jetës atje. Mundohet ta kthejnë biznes për të marrë një para, po ju që t'ja shkataroni për 2 muaj. Dhe agjensia, mos madje ti mu këtu se më prish imazhin ta, më banë re çaj imazhi. Dhe për më tepër, nëse ti e dije që këto vajza kishin këtë lloj profesioni, ke bë gabimin më të madh. Kjo është penale. Hapi i parë. Përshëndetje miq të Stopit, unë ndodhemi në Myslimshyr, në zemër të Tiranës dhe pranë meje është qytetarja Mimoza Bekaj. Përshëndetje Mimoza. Përshëndetje dhe shumë faleminderit që më kontaktuat. Tu kam një apartament që e kam dhënë me qira. Momentin që e dash me qira u largova jashtë. E kam dhënë me agjensinë Future Home. Sa po isha jashtë më kontaktuan banorët e pallatit edhe administratori. Më thanë që në apartamentin që juve keni dhënë me qira kanë hyrë njerëz shumë problematik. Ato janë problematike sepse fusin njerëz në shtëpi. Mua vjen zor të them, më tha administratori i pallatit, por janë ngritur gjithë banorët dhe më thonë do vem të bëjmë derancim polici se bëjnë sjellje të pahishme. Zë Mimoza, ju më thatë që nëpërmjet bashkëpunimit me Future Home, agjenci e cila merret me dhënien e apartamente me qira, lidhet një kontratë qiraje me kë konkretisht? Ishte një vajzë Leona Karaj. Kjo agjencia më tha që janë 2 shoqer, më thanë janë vajza në moshë madhore, kanë mbaruar fakultetin, kanë dënjur gjithkohën bashkë, nuk janë vajza problematike, janë të punësuara në Tiranë. Nuk i takova asnjëherë të them drejtën sepse çelsin ja dash agjencisë. Çfarë kishin problematike 2 vajzat? Vajzat fusnin meshkuj në shtëpi, bënin zhurma sa banorët u shqetësuan shumë. Çfarë zhurme? Ngrinin volumin e televizorit, radios, bëshin parti aty? Realisht bënin zhurma sikur shtëpia ishte shtëpi publike. Me thënë të drejtën dhe unë u shqetësova. Atë shtëpi unë e kam ngritur me djers, me gjak, me mund, u alarmova shumë, mora njërën nga vajzat i shkruajtë e tash lutem shumë gjithë banorët janë shqetësuar për juve, po më sillnin shqetësime, banorët do shkojnë në polici t'ju delancojnë, më thanë mua jo ne fusim kushurinë tanë, të afërmit tanë, gjë që nuk më rezultoi kështu. Sa qëndruan vajzat në apartamentin tënd? Nuk qëndruan më shumë se 2 muaj. Njëra nga vajzat mendoi që mund të ketë ikur më përpara, një vajzë tjetër pastaj më pruri çelsin në ambientin ku unë punoj të punës dhe më tha do lë shtëpinë, kur vi në shtëpi që shikoj, do ta shikoni vetë çka katastrofe ma kanë lënë shtëpinë, të drejtën. Bo shtëpinë. Po fike cigarja në televizor? Te ekrani televizorit? Fike cigarja te ekrani televizorit? Ju kom dhe me ftyrë e me kartë identiteti, po do t'i ruaj privacy-n. Po mirë, nuk dishit me pastruje shtëpinë, me lajer, me shkun cigare në regull, e vetë mja punë që dini me bosht. Aha? Pa që që për robi bo dhe një punë tjetë mi mamë. Që ka kjo punë këshu? Digjo, nuk dua t'i pare gjykoj fare. Po të fikesh cigaren kudo, everywhere. Këtë dysheku. Everywhere I go. Kudo, everywhere. Që amizoj që së është djek shpia, mi të kejgjë dhe kishe dalë flaka. Vini pak, krahasusen, si ishte para se ty në këto 2 qapkënet, që lebetitën pallatin e ka lemojt e gra e burra, administratorin e gjithë në radhë, dhe si e dërzun 2 muaj mrapa, me lytë menç. Ko të themi në luft në Ukrajinë, jo mërë vlaka në Ukrajinë shpisët, atje të dush. Aty është bojt lufta, Myslimshyr kë shpia këse zonjës. Dijeni pak. Tu jemi në katin e 5 të këtij pallati dhe konkretisht tek apartamenti numër 24 i zonjës Mimoza Bekaj. Futemi dhe shikojmë se në çfarë gjendjeje është apartamenti sot. Këto janë rrobat që i kanë lënë ato vajzat, siç e kanë lënë shtëpinë, unë s'kam vënë dorë, pa pastërti. Sa hyra këtu në çan mizat syt, kishte miza që dhe te koshat e prerave nuk gjeje ato miza. Këndin e kanë djegur në gjithë ato vende. Kanë fikur cigaren parket. Cigaret kanë fikur në tavolinë. Ato e kanë bërë këtë kështu? Ato e kanë bërë. Për 2 muaj? Për 2 muaj.
Gjithë tavolina e televizorit e kanë ngrënë me dhëmë, e kanë tjegur. Po mirë, këto vajza tek shtëpitë e veta kështu i fikin cigaret e tavolina, a? Nuk e di të. Te parketi, pastaj futemi tek dhoma e gjumit. Po këto çka kanë bërë këtu? Sa e prekadorezën me rangadora, mbase kanë tentuar, janë mbyllur brenda, kanë shqyer dyert, nuk di çfarë të them. Kisha shumë gjëra në garderob, batanie, jastëk, organ, nuk ka asnjë gjë. I kanë marrë ato? I kanë marrë, po. Komodinat këtu ishin të tjekura. Edhe këtu? Odeta do ju vënë dispozicion videot si që kanë marrë vajzat ose si që ka paraqitur agjensia, edhe pamje tani. Si ishte dhe si është? Apartamenti do lyer, duhen ndruar mobiljet, këto duhen hequr, parketi duhet bërë nga e para. Ky parketi është dru arre dhe është shumë i shtrenjtë, nuk është laminat. Këto janë të gjitha të derdhura mobilje që unë i kam blerë në Itali dhe të them vetëm për tavolinën që është 1.900 euro. Ato e kam përdorur tavullat të realisht. Ky është hekurim që kam patur unë, si duket kanë marrë hekurin tim dhe kanë lënë atë hekurin e vjetër. Këto raftet me gjërat e mia që mungojnë gjitha, sot nuk janë. Këto kanë një kosto shumë të lartë. Realisht unë me agjensin fola dhe i thash, nëse këto vajzat kanë ndonjë detyrim moral që mund të më përgjigjen mua për dëm shpërblimin, okej. Nëse nuk kam pastaj, unë edhe rrugën ligjore do ta ndjek. E ndonë të kushte, kujt i kërkove ti llogari? Direkt farën mora agjensin. Ka biseduar me ato vajza, më dha një çmim minimal që mund të më paguajnë 4 milion lek, nuk është arritur asgjë dhe unë ju kontaktova juve që të kem një zgjidhje. Agjensia Future Home, që gjeti këto dy gocat, e atë e zonjës. Sigurisht, unë kam përshtypjen që kjo e ka ditë që këto vajzat janë punëtore, një koqiret mëdhaja, edhe atë e ke shtëpia e zonjës. Mi po do ti që vajtim në atje ke zonja, tha, që se duhet të jemi sakt, ta preferzoj mirë. Nuk e ke dencën me ke po flet ti. Jo, nuk e kemi, na e thuaj. Pra. Se kemi, na thuaj. Edhe i thot saj që i prishin shpinë zonjë Moza. Moza të të vitë turp. Të të vitë turp, Moza. Shi si bën. Shime si bën. Sigur qatë bën. Thjesht të dhinë shpinë, qatë bën me Moza. Për në robi kështu për 8.000 euro dëm? Pa tjetër, pra, për 2 muj. Mu shtuk që këtu. Mozës, klientes. Pa tjetër më, tiki Moza pa tjetër. Sepse ajo për kohën që vajzat nedën e ka morë, atë përqindin e vetë. Pa që i plasi me nere asaj se ja dojtë në shpinë Mozës, apo ja thynë, apo ja shkatarun, apo se i vodhën hekurin, apo se i vodhën batanijet, embulesat e jërgonet. Ca karta identitetit, ca gjërat, ca po. Qa boja njësi imobiliare? Shkoj njoni të kërkoj shpi me qëra. Pare, hajde da, se ka genti. Mujnë e parë mu ke gjebin e hikere. Qa ka? Po flet me kë, po flitë... Jo, kështu. Jo, thamba. Binjeni pak. Për të rast, stop ju drejtua zyrës së Future Home, por administratorja e kësaj zyre nuk kishte në humor. Juve jeni agjensia Future Home. Zonja ka lidhur një kontratë me ty, ti ke qenë ndërmjetësi se agjensi, ke futur disa vajza nga gushti deri në dhjetor. Nuk jam për të tilla gjëra, Moza. Shiko Mozën, më vjen. Moza më ka thënë ndonjëherë. Nuk keni premtuar zonjës që pala tjetër do t'i shlyej, të lutem. Do t'i shlyej dëmin. Parlamenteve të mia, mund të dalësh apo njoftoj policinë? Po njoftoj policinë. Po më dhunon. Si nuk merrni juve masa. Jo, si që ke agjensi ti, po, për zonja. Zonja se kam gjetë klientin, zonja me klientin. Qa klienti? Çfarë klienti i ke gjetur ti? Mos më prek, nuk po të prek. Dil jashtë ambientit tim. Ke bel me kë po flet. Më intereson kush je. Po duhet të drejtuese e agjensia. Ke detyrime ndaj klientit. Po lëri më detyrime.
se s'mi sharon ti ke detyrim të mos u shqetësosh, dhe ti pa u shqetësosh. Ka një klient ka marrë shtëpi dhe zonja ka zgjedh vetë. Domethënë do të fusesh çfarë lloj personi aty. Jo, s'është e vërtetë. Që nesër grihet dhe mos bërtet. Duhet marrësh përgjegjësi. Derisa ke një agjenci duhet marrësh përgjegjësi. Ke të drejta dhe detyrimet. Ke të drejta dhe detyrimet dhe mos ngri zorin. Fakti që ngri zorin nuk do të thotë që ke të drejtë. Biznesi. Ua? Moza, Ti po shkel... Jo, nuk po shkel asgjë. I ke premtuar që nuk t'i kthesh dëmjen. Nesër gjysh me mua ta martoj ku ta kesh. Se nuk pa dëmton emrin tim, ti dhe askush. Ke të drejta dhe detyrime, s'mund t'i gjesh ti klienta saj që përdorin drogë apo prostitucion aty. Pra, po t'ishte shtëpibari aty. Po mirë, as palaço, as fundërrin. Jam një biznesmene që kur t'ma njohësh emrin, Businesswoman. Që kur t'ma njohësh emrin, të vi turp. Se njerëzit që shohin për qark se ti për çfarë flasim, ne shohin ty aha, tu po si klon sa të punë ke. Ashtu, a? Ashtu. Ua, me këtë që më theu mërzita, a? Jashtë, Mos të shoh, mos duk që këtu. Mos ma prish imazhin. Bravo, po tjetër. Plasi me nerja saj për shpinë tate. Patjetër. Imazja saj është e rëndësishme. Patjetër më. Po pse mos është shtëpia vetë? Shtëpia saj tjetër. Bravo. Ata ka dalë për punu aty. Për t'i kriju ambient të ngrohtë, familjar, gjithë ty në gotëve që punojnë në për Tiranë. Se si janë vetëm këto dy herë. Platër janë këto shtëpia që jepen me gjëra, po qohet për pallatë është një numër i ashensorit, po themi kod 5, 4, 3. Është me X-a, XX. Ka 3X-a? Ose aty shtypin gjithë është bërë qiksi pisaj, se se pastroj njëri. është butoni më i përdorur. Bravo, aty e gjithë. Shumë, daloj, punoj shohim kështu. Po flashin edhe gjuhë tuaj, kemi dhënë kines që kolumbiane arrestuan para pak. Tjetër bërë se kasat braziliane, që dushëre, i shohim punoj, shkreti, punoj kështu shkëndarës, pide ndalemi i palat, që takoj administratorin, falë tha, ka treta e ke. Për plak sa... Jo, posta. Posta. Po qa emri ke filani, është ka gjasha, i tha. Me nejnë ka treti ke, tha, se bëjnë një lek të motorisat dhe bëjnë pini i cigare, ke shpia e këtyne. Themi pas pak që ndroni aty. 067 220 88 88. Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo. Pas disa historie, Moza, zonja që ju ankua të këne folim atë business woman në atje. Më kësjet ato të stopit ti mua, di gjokë. Ti sola ata këtu. Bo që më bërë, se shiko tha. Sepse i sole, ti qofsh i sole, unë se di pse i sole. Pse i sole, mi pse të prishin shpinë ato, që kur për qarë. Bërë namë. Gjoj, tha, se do më prishesh imazhin dhe me shtet, tha, e di. I tha, kjo për jo, tha ti, me shtet ti, tha, mu do më lesht. Tha, ajo zonja, do më thënë, ti mua fjala ishte më e rëndë, po nëse themi to. Jo, shiko, që të jemi të qartë. Dikur ka pas funksionuar një institucion që të rrute lesht. Kishte shteti. Që të merde... Po kishte briska tërë. Jo. E kishte të ri. Bravo. Që kur të fusën burg, vajza, që e të zero, që më zeshe mora. Pra ne e ka thonë të rrujnë lesht, këpdo na. Mi pasot si duket... E kishte briskun të ri të rruante dhe të priste. Mi pasot me kalimin e kos, ka plot që nuk e rrujnë fare për shteti. Jo, pas edhe lodhe brisku. Edhe prandaj. Po të njerëzit me copa gazete. Po dhe Berberi, a i ka dalë në pension, nuk oma, kështu që bukur. Në fakt, zonja e thot ndryshe, të më rush... Të shi se, mua bete grash, i kere të rikë, ndigje pak. Dhe pas kontaktit të stop me administratorën e Future Home, kjo e fundit, i telefonon sërish qytetares duke i bërë presion. Nëse dhe shmua stopin ke dera, i ke dhënë material një televizionë, nuk di që raporti ke në ta, që të mos më shkita nga dera, e dyta, për dëmtim imazhi, e eri nesër, nëse ti nuk e gjbën gjën, të ngrem badin. Dhe ati sa të kushton dëmtim imazhi ti, Moze? Për dëmtimin e imazhit të agjencisë, shpërblimet të kushton më shumë se sa shtëpia është shtëpi. O ti, Eriola, mund të më dëgjosh? Unë më Moza, nuk po mediatike para që shkon në bordje ti. Prisje qetësisht, edhe s'kishte ndonjë gjë për t'u alarmuar se dhëmbët i nxorë ti. Nuk të marrë leje ti me stim të dajnë në gjëmë. Dhe nuk isha qëllim të nxirje si dhëmbët. Ti ke dëmtim imazhi më se duplikon shtopi kon gallat qesh me mua zonë. Jo, ti ke bërë punën tënde si dhe nuk ta mohon njeri që ti je agjenci imobiliare, nuk ta heq njeri të drejtën e licencës dhe do t'i thuash ka gjëra që dhe ndodhin siç ndodhin. Po pra,
Qa të ruajnë ty mi? Ata, ju ti se ti s'ma i do t'i shenë. Unë se jam kaq me dignitet, jam me gashme, do të shkyoj ty gashme atë se kush do t'jashme se të mash në zyrën time dhe në punën. Refuzoj të flasë në këtë moment pa ardhë gocat këtu. Edhe të më të na thonë më falë të dyja, pra atë veprim, atë gjest që kanë bërë kur ishte materiali duke e ndjekur jo. Do të na thonë falë të dyja. Qarë bën? Nuk e dëgjove ti? Qarë bën? Qarë bën? Qa thanë? Thuaj, si? Do të thej mund falë, ja, të duash mënë. Qarë thanë? I tha njëra tjetërës. Që zjeni ju të treja? Këta të dy nuk ka. I tha jo qarë. Më thënë, i tha kjo, si këta të dy nuk ka, i tha kjo qarë. Të qëmëndër. Po ne e dim të. Po ti mu ta thosh në mesetarë. Na shau nga pesha, nga gjëra. Pa ja, ma nuk. Kështu nuk bullizojnë këto nga pesha. Vetëm budalena thonë. Me gjithë se kësaj futur homet i prishet imazhi, po gjithë nuk e se kam problem fare, më shqetëson shumë shtëpia e qytetarëve që japin në për këto agjensi, dhe jo vetëm, ka plot të tjera, dhe në keni rast se si dheni, se nuk kam fare këto tregua, si i thëjnë në italisht tregua, nuk në paq, me këto të agjensit imobiliare, përsa ko nuk kujdesen për shtëpinë e klientit që japin shtëpinë me qera, po vetëm për përqindjen e tyre. Kontrata, marrëveshje dhe të respektohen. Me pas frikë me arredu i shtëpi, ashtu thjesht, dhe me dhonë me qera se të dalin lek të qeras një viti për ta bo prapë me para. Shpeshe të lejtë lira se unë për qera e kam. Po pra. Ti se palet që anqëllojnë nga to gota që e fikin cigaren, ku tu doj menerja, me lytë menç. Me gjitha të, pas insistimit të Odeta Gjevorit, emisioni Stop, edhe kjo biznes umja, edhe ato dy gocat punëtore, sotën 4 milion lega të që u përfull gjatë gjithë emisionit. Qek. Edhe mund ta kishin bërë qërë fillim, si ishte nevojt bëjt gjithë këtë valama i, po... Unë ja kam mbuluar ftyrën njërës nga ato vajzat, për të ruar privacy-n. Për të mos... Po në fakt ajo duhet të reguar, jo për atë të qka bën në jetë në saj, për atë të qka bën në shpite tjerve, që kërkush më stafusi më në shpi. Po, hajtë, për të mos i kryuar ndosha familjarve një që puna bën ka vajza jonë. Se pa e thot, pale thot në Tiranë, punoj ke Ministria Dhe këshill për zonjën, që do t'a japi diku tjetër, tavla everywhere, zonjë. Banjo, në lavamën, vërë tavla shpito. Mushe me tavla. Ona është televizorit, si për televizorit. E mos verë mo tavolin 1.000 euro. E me i tavolin klira. Merge, Ikea, me gjithë në skena Ikea këtu. Njego, Janina. Mundësisht hekuri që mos digje, se do fikin cigarët, do saldojnë. Ato do saldojnë gjatë gjithë. Dijeni pak. Dhe pas kësaj situate zjarë, emisioni Stop komunikon me punojsen tjetër të kësaj zyre, e cila i ka premtuar zonjës se pas i ka biseduar me palën tjetër, pra Qira Marsit, ata do të kthejnë parat, 4 milion lek të vjetra. Dëgjoni bisedën. Më the mua që do flas me ato vajzat dhe do më kthesh lekët për këtë pjesën e dha. Po jo të i kthej jonë, po të i kthej ajo gotë, sa më tha do ja çoj mozës të dyqane. Por që thot Qira Marsja? Maksimumi një orë gjysmë jam të dyqani ose se lekët, në rregull? Okej. Dhe pas në mbrojtjes emisionit investigativ Stop, ky rast zgjidhet. Zonja merr plot 4 milion lek për dëmin që i ka shkaktuar. Odeta pas 5 orësh bashkëpunimi me juve dhe me agjensin, fol me atë vajzën, më në fund u finalizuam për 4 milion lek të vjetra për domet që më kishte bërë. Nga juve shumë faleminderit. Problemi madh shumë. Mua më vjen mirë që sot ka agjensi imobiliare në këtë vend. Nuk e di sa shqiptarë kanë marrë në herë makinë me qera jashtë shtetit. Përveç se të marrin testin ADN-s, edhe një shishk me urin që ta kenë për analiza. Po flasë për këto karta identiteti për këto që të bëjnë një... Ja për qatë të banga e identitet. E gjithë gjithë të marrë një Fiat që e ka vlerën 6.000 euro. Po. Kështu duhet bëhet dhe këtë. Ashtu, karta jote e hapur që çfarë do lloj niveli benzinës, i naftë, pa tjetër. Nuk zihen ato, e ikin vetë nga karta, trënge. S'me me dy ato. Ja po administratorin apo zhurmi apo erot. Hajde minon, që kjo punë me pas frikë me dhoni i shtëpi me qeran këtë vend, dhe jo vetëm Tiranë. Se ty i Bullgara në i Polak që kap në rrugë e futa njësia.
Ja, pra jo. Që do t'i shpi me gjera, po. Mi kap ca letra, ja, këto. Plotësoj këto dokumentat. To janë letra që do plotësosh. Pa tjetër, shek gjitha me radhë. Le dhe garancim bank, edhe me radhë, edhe pasaportën këtu po gje mundësia. Futë ti 2 muaj atje, qef, e bon shpinë e tjetërës. Mi gje put kuplara, po, e ne ja dogjët. Që kemi që qesh. Qeshe me fjallën kuplara? Kuplara, e? Kuplara është fjallë e bukur. Kuplara është, ose to gjyvendet, kam pasën plakat, gjyvendet. Natën e mirë, vajza. Natën gota. Na thatë në falë për atë që veprimi që bët, po s'keni të drejtë na bullizoni. Ne në vërtet jemi cambi pesh, pa kjo nuk do të thotë që jemi Ose ka problem, vajza. Që jemi të mangën nga trut. S'ka problem. Ziliqare jeni për belin ton. Jeni thjesht ziliqare. Ashtu. Triti. Slonza. Slonza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.